Drejtoria e Policisë së Tiranës bëri publik treguesit e kriminalitetit për periudhën 1 janar 30 nëntor 2011 në kryeqytet, një periudhë mjaft e ngarkuar kjo me ngjarje dhe zhvillime, kushtet e një klime të rënduar politike, si pasojë protestave të shumta të opozitës që degeneruan edhe në ngjarjet e dhunshme të 21 janarit. Drejtori i Policisë së Tiranës, Aimir Muçaj, vlerësoi rezultatet e arritura për realizimin e detyrave dhe përgjegjësive ligjore, me qëllim parandalimin, evidentimin, zbulimin dhe goditjen në kohë të autorëve të veprave penale. Gjatë vitit 2011, të gjithë treguesit e veprimtarisë së Policisë së Tiranës kanë patur një rritje progresive krahasuar me vitin 2010. Në territorin e qarkut Tiranë, është marrë dieni dhe janë referuar 6236 vepra penale, nga cilat janë zbuluar 5227 për tyre ose 83.8%. Në krahasim me vitin 2010, kemi një rritje të evidentimit me 1274 vepra penale dhe njëkohësisht rritje të fuqisë zbuluese me 2.8%. Tu vlen për të evidentuar realizimin me sukses nga strukturat e hetimit të krimit i 84 operacioneve policore ose 8 operacione policore më shumë se në vitin 2010. Gjatë këtij viti, evidentohet jo vetëm rritje e evidentimit të veprave në luftë kundër drogave, po dhe rritje e sasisë së drogave të sekuestruara në krahasim me vitin e kaluar. Në fushën e aseteve kriminale, janë referuar në prokurinë për krimet e rënda 19 raste të hetimit pasuror dhe janë verifikuar 307 shtetas me qëllim hetimi pasuror. Një nga objektivat prioritare të strukturave të krimit ekonomiko-financiar ka qenë thellimi i masave antikorrupsion dhe rezultatet e vitit 2011 tregojnë se janë evidentuar 11% vepra penale më shumë krahasuar me vitin 2010, ku një rritje të ndjeshme ka pasur figura veprës penale për krimet e zyrtarëve në detyrë. Drejtori i përgjithshëm i policisë vlerësoi rritjen e besimit të publikut me 20460 telefonata sinjalizuese në sallën operative të Drejtorisë së Policisë së Tiranës, ndërsa kërkoi më tepër impenjim në performancën dhe komunikimin e patrullave të përgjithshme në komunikim me qytetarin. Të gjithë jemi dakord për transparencën e treguar në këto arritje, rritjet gjithnjë të performancës në gjithë treguesit, krahas angazhimeve shumë të mëdha të kësaj drejtorie në aktivitete masive që në fillim të vitit edhe qoftë me aktivitetet politike, me sezonin turistik, me fushatet zgjedhore të pushtetit vendor, ju kishi arritje shumë të mira në luftën ndaj krimit të organizuar. Por shkatrimi i plot i këtyre grupeve kriminale vjen me shkatrimin e pasurive të tyre. Ka ardhur koha që të kërkohet cilësi shërbimi. Bashkëpunim me gjitha agjencitë e tjera të zbatimit të ligjit, të rrisim akoma më shumë besimin dhe autoritetin e policisë në komunitet. Dhe mënyra e vetme e arritjes së këtij qëllimi është komunikimi. Procedurat standarde të policisë kufitare kanë bërë që e në shkëputur ndjeshëm, ndoshta nga gjitha strukturat e tjera policisë shtetit në përmirësimin e performancës tyre. Zëvendës ministri i Brendshëm Avenir Peka i quajti rezultatet të kënaqshme rritjen e identifikimit dhe goditjen e rasteve të korrupsionit, por sipas tij ka hapësira për një performancë më të mirë në goditjen ndaj këtij kriminaliteti. Ndërsa zëvendës prokurori rrethit Gjenci Qato, i cili ishte i vetmi përfaqësues i organit të akuzës në analizë, u shprese për kriminalitetet të tilla problematike si vjedhja e automjeteve, është e rekomandueshme ngritja e task force-ave të veçanta mes policisë dhe prokurorisë për identifikimin e rasteve dhe vendin paraligjit të autorëve. Për vitin 2011 kanë ndodhur 24 vrasje, nga të cilat janë zbuluar 21, dhe sipas statistikave, është regjistruar një ngjarje më shumë se viti i kaluar, por ka rritje të zbulueshmërisë, kundrejt 17 vrasjeve të zbuluara nga 23 të ndodhura për vitin 2010. Rritje të kënaqshme janë regjistruar në evidentimin dhe goditjen e kriminalitetit të krimit financiar, krimin e organizuar, krimet e rënda, si dhe vjedhjet apo grabitjet e ndodhura në kryeqytet.